Imam Zainul Abidin, paqja qoftë mbi të, ka thënë: tre gjëra janë shpëtuese për besimtarin. E para, të përmbaj gjuhën e tij ndaj njerëzve dhe ndaj përgojimit të tyre. E dyta, të angazhoj veten e tij me atë që i sjell dobi në këtë jetë dhe në jetën tjetër. Dhe e treta, të qaj shumë për mëkatin e tij. Ky hadith i Imam Zainul Abidinit përmbledh tre shtylla shpirtërore që sigurojnë shpëtimin e besimtarit, duke udhëzuar si të jetojë me vetdisiplinë, përgjegjësi dhe pendesë të sinqertë. Ky hadith na kujton se shpëtimi qëndron në disiplinën e përditshme të gjuhës, mendjes dhe zemrës. Ai na fton të jemi të vetëdijshëm për çdo fjalë që themi, për çdo orë që kalojmë dhe për çdo mëkat që kërkon falje, sepse këto janë shenjat e një zemre që kërkon shpëtimin tek Allahu i madhëruar. Qofshim prej shpëtimtarëve.